Gruppo molto difficile, sicuramente con squadre di grande livello. Një grup i vështirë, me skuadra të një niveli të lartë, por kjo nuk mund të jetë arsye që ne të mos japim maksimumin tonë, të mendojmë që nuk mund të shkojmë në Paris. Do të jetë një ndërmarrje shumë e vështirë, por duhet të përpiqemi ta bëjmë me të gjithë forcën tonë të vullnetit. Duhet të jemi të aftë të ndryshojmë në rrugë sipër, edhe brenda një ndeshje. Taktika dhe mënyra e lojës mund të jenë armë shtesë, dhe duhet të përpiqemi ta bëjmë gjithë këtë në pak kohë që kemi në dispozicion, duke nxjerr maksimumin nga kjo kohë që kemi për të ndenjur bashkë, për të rritur dhe përmirësuar nga kënd vështrimi taktik. Che abbiamo a disposizione massimizzando le opportunità che abbiamo di stare insieme per crescere dal punto di vista tattico. Tutti avversari difficili. Janë të gjithë kundërshtar të fortë, dhe këtë e dëshmon edhe fakti që janë në ngjitje domethënse. Mjafton të shohim Armeninë që pati ngjitur në rankimin e FIFA-s. Kjo është një skuadër e ndërtuar rreth lojtarit Mkhitaryan, një ndër lojtarët më të fortë aktualisht në panoramën europiane dhe gjithashtu edhe me lojtarë të mirë. Serbia gjithashtu ka lojtarë të nivelit të lartë, të cilët luajnë në klube prestigjioze si Manchester City, Chelsea e të tjerë. Dhe për ne do të jetë një pengesë e fortë. Më tej gjejmë Danimarkën dhe Portugalinë, të cilat janë edhe kokat e grupit dhe vet kuptohet që do të jenë favorit për të kaluar grupin. Mendoj se kemi në dispozicion një grup lojtarësh, të cilët nëse në fush luajnë me kujdes, me zemër dhe pa kursyer, dhe do të kryesoj loja kolektive, besoj se mund t'i bëjmë jetë të vështirë të gjithë kundërshtarëve. Është e qartë që ne jemi të vetëdijshëm se kjo është një rrugë e vështirë, por nëse dua t'ua bëj edhe të tjerëve jetën të vështirë, duhet të jemi ne më të fortë dhe të vetëdijshëm se nëse nuk japim gjithë veten tonë, nuk do të shkojmë askund. Se non ci mettiamo tutto noi stessi, non andiamo da nessuna parte.